Të nderuar miq, vazhdojmë programin me të tjera zhvillime, siç ju paraemëruam dhe kohë më parë do të flasim për inteligjencën artificiale. Dhe me ne në studio, unë kam nderin, vërtet nderin dhe kënaqësinë që të kem profesorin e Universitetit Saga në Japoni, Kohei Arai. Do të flasim për inteligjencën artificiale dhe aplikimin e saj. Profesor Arai, good morning. Mirëmëngjes. Good morning. Faleminderit që je pjesë e programit mëngjesit. Thank you to be part of the morning program. My pleasure. Dhe profesor Abnor Pajaziti, profesor i Fakultetit të Inxhinierisë Mekanike, programi mekatronik. Profesor Pajaziti, mirëmëngjesi dhe faleminderit juve. Mirëmëngjesi, faleminderit për ftesën. Juve do të luani edhe rolin e përkthyesit, meqë në këtë terminologjinë e inteligjencës artificiale sigurisht e keni më lehtë, po do ta nisim me profesor Arain. Është hera dytë për profesorin që është këtu në kryeqendër? Is this the second time that you are coming here in Pristina for PISU? Oh yes. PISU means the Pristina International Summer University. I'm one of the lecturers of the PISU, and this is the second time. Last time I've been here, that was in the 2019, just before the COVID-19. I've been here. Bra, profesori është pjesë përbërëse e Universitetit të Prishtinës, Veror. Oh, jam. Edhe kjo është hera dytë, herën e parë ka qenë në vitin 2019, tani për herë të dytë ligjëron gjithashtu. Po, a ka ndryshuar Prishtina për këto 4 vite, nga hera parë dhe tani në dytën, profesor Arai? Is there any change in Prishtina from last time to current time? Yeah. Është bërë më bukur? Is it becoming much more beautiful? Not so beautiful. Yeah, there are so many under-constructing buildings. Pra janë shumë ndërtesa të cilat janë duke u ndërtuar. Yeah. Me plan dhe pa plan. A, profesor? Nuk jam kompetent në themat. Yeah, when I've been here last time, I feel the energy. Kur kam qenë unë herën e kaluar në Prishtinë, kam ndjerë një energji të jashtëzakonshme në Prishtinë. Mm-hmm. And this time much more energy I feel. Edhe këtë herë edhe më tepër energji. Mm-hmm. Growing up. Se Prishtina çdo ditë e më tepër po rritet, po zhvillohet, mm-hmm. shumë aktive është. Yes. Very active. Mm. Kjo është e rëndësishme. Këto janë përshtypje të mira që profesor nga vendet e ndryshme të botës, sidomos nga vendet e zhvilluara siç është Japonia, kanë këtë përshtypje dhe kanë këtë vlerësim për Prishtinën dhe në përgjithësi për Kosovën. Profesori ka ardhur me arsye të veçantë për qenë pjesë e Universitetit Veror ndërkombëtar të Prishtinës. Cili është kursi që do të organizoj profesori në What is the topics of the course that you are going to deliver here in front of the students, international and local students? Mm-hmm. My topics of the lecture is the artificial intelligence and its applications. The artificial intelligence is defined as the computer. It can learn itself. That is the definition of the artificial intelligence. Pra kursi që do ta marrë profesori Kohei Arai ka të bëjë me inteligjencën artificiale dhe me aplikimin e saj. Dhe thotë se inteligjenca artificiale faktikisht është një gjuhë kompjuterike apo programuese të cilën e aplikojnë në fusha të ndryshme. And the artificial intelligence catch the rule of rules. Inteligjenca artificiale, do të thoni, merr rregullat e rregullave, mm-hmm. ashtu quajtura. So if I input the some information or data, then the artificial intelligence catch the feature of the data or information. Pra nëse ne japim ndonjë të dhënë
kompjuterit, atëherë kompjuteri i pranon ato të dhëna edhe i interpreton pastaj edhe i përpunon edhe jap ide edhe më të sofistikuara. Po. Never profesor Pajeziti këtu në Kosovë, do të thotë jemi vend më i ri, edhe nuk e kemi shumë të zhvilluar këtë lloj fushë, këtë lloj namie inteligjencën artificiale. Ju vë thatë jeni profesor i Fakultetit të Inxhinierisë Mekanike, programi mekatronik, edhe ju vini marrë me inteligjencën artificiale. Po, fatbarsisht tani, jo vetëm unë, por edhe në fakultetet e tjera, me që kjo fushë është mjaft aktuale dhe është rëndësishme, sepse po ndihmon çdo qytetar në jetën e përditshme që në një farë forme të shërbehet me këtë inteligjencë. Çështja është, me që unë jam profesor në Fakultetin e Inxhinierisë Mekanike edhe jam ligjërues në fushën e robotikës. Doshti për qielli edhe të arriturat më të mëdha të cilat kanë bëjnë edhe me robotikë. Pse po e ndërlidhi? Sepse robotika është fushë që është procesin njohës të konstruktit fizik të njerëzit në përgjithësi. Po, shikoni, në rrot të parë, inteligjenca artificiale ka të bëjë me grumbullimin e të dhënave, të cilat ta qujmë disa gjenerata i kanë grumbulluar, edhe ne ta qujmë si njerëz të moshuar i kemi ato të dhëna. Në trurin tonë, po. Në trurin tonë. Ato të dhëna janë të cilat kemi mundësi pastaj edhe ti ekspandojmë, ti zgjerojmë akoma më tepër. Derisa truri i njerëzit është i limituar, tani është paraqit nevoja që ato të dhëna të bartën në një sistem kompjuterik, ta qujmë informativ, edhe me to pastaj të procesohen edhe probleme, çështje të cilat të mundojnë shoqërinë. Po. Profesor Arau, sa është e zhvilluar, sigurisht që shumë në nivelet më të larta, kjo lloj fushë, nëse mund ta quajmë kështu, kjo lloj lëmije në shtetin e Japonisë. How much is developed in country like Japanese the artificial intelligence? How much has penetrated the AI to other fields? You know, almost every field the artificial intelligence can be applied, and in Japan right now we are going to create the AI systems all of the field. Domethënë pothuajse në të gjitha fushat inteligjenca artificiale ka gjetë zbatim në Japoni edhe është duke u aplikuar. One of the biggest problem in Japan is the population it getting down sharply. Një ndër çështjet kryesore në Japoni është se numri i popullatës është duke u zvogëluar në mënyrë rapide në Japoni. So that we would better to employ the AI on behalf of the human labor, and AI can replace the human job. Çështja është se ne po mundohemi që disa punë të cilat i kryen njerëzit në Japoni atje të zaavancohen me punën e robotëve ose me inteligjencë artificiale. Mhm. Prandaj e tha që po zvoglohet numri i qytetarëve ose i popullsisë japoneze për shkak të avancimit të zhvillimit të inteligjencës artificiale apo jo. Po. So this is the cause that the number of the population is decreasing, mm-hmm. and there is a need for application of artificial intelligence to different fields. According to OECD, it said the almost 46% of the human job will be replaced to the AI. That is realistic. Number. Pra, si pas statistikave të OECD-s, plitet që diku 25% të punve të cilët njerëzit i kanë kryer dhe nditën e sotme të zëvendësohen me inteligjencë artificiale, qofshin ato soderike, hardverike. So that if you come to Japan, you will welcomed by the AI robot humanoid.
Pra nëse ju vini në Japoni, ju do të mirë priteni prej robotëve humanoid. Receptionist, there's a humanoid. Recepcionisti gjithashtu është humanoid. And all the megabank had the IBM Watson of artificial intelligence for claim processing. Pra të gjitha procesimet e cilat bën në për banka, pra janë të mbështetura në inteligencë artificiale, si që përmendi Watson, IBM. And also, mechatronics need the artificial intelligence. Gjithashtu edhe mechatronika nevojitet pra të ketë inteligencën artificiale, brenda saj. Yeah, indeed. Mechatronika, e thamë me që përmendi profesor Arrajo, juve jeni në programin Mekatronik, profesor Paeziti, na shpjegoj çfarë lloj programi është kjo? Mekatronika është datave të reja. Vetë fjala mekatronika është përbërje tri shkurtesa: mekanik, elektrik dhe informatik ose kompjuterik. Është para arsyeshme se tani të gjitha pajisjet e ditëve të sotit nuk janë puro vetëm një fushës, por janë, si më thonë, interdisiplinare. Edhe për këtë arsye edhe janë zhvilluar këto plan programe, të cilat nuk janë vetëm në Kosovë, por janë gjithandej në rajon, por edhe në Evropë. Pa. Edhe plan programet tona pothuajse nuk dallojnë shumë prej Gjermanisë ose prej vendeve tjera të zhvilluara në Evropën perëndimore. Për të përqafuar këto programe, sa ka interesim të rinëve, të studentëve? Interesimi është shtuar kohëve të fundit, krahas programimit, apo shkenca kompjuterike, tani edhe mekatronika është aktualizuar, pasi që po ka nevoj industria, sidomos, për një profil të tillë, ku ta quajmë në një inxhinier të diplomuar të mekatronikës, pola prej industrisë mund të gjej edhe një nga aspekti mekanik, edhe një nga aspekti elektrik, por edhe të kompjuterave dhe programimit. Po, profesor Paeziti, profesor Arrajo është ekspert i inteligencës artificiale. Artificial ka intelligence. Shumë punime you have të botuar. Got a lot of published papers, scientific papers. Po, Just 700 journal papers I published. Yeah, dhe më thonë rrëth 700 punime shkencori ka publikuar deri më tani. Për inteligencën artificiale dhe aplikimin e saj. That's right, most yes. of them from artificial intelligence. Right, right. Pa. Pa. Atëherë, profesor, një pyetje. One Duke question, ju, please. Ju friksuar inteligencët artificiale, që mund të jetë një kërcënim për njerëzimin, disa prej figurave të njohura në botë, ndoshta edhe politikës, kanë kërkuar kështu pezullimin e testimeve të sistemeve më të fuqishme. A jeni dakord ju me këtë? Do you agree since the human is threatening from the future of the artificial intelligence? Some of the leaders of well developed countries, they just have cancelled such development programs. Po kanë kërkuar pezullimin e testimeve. So, what are your opinion? What is your opinion about this issue? You know, the artificial intelligence applicable to all the field, so that the and developing country and established country, we do have the technology of the artificial intelligence and equipped such a artificial intelligence to the developing countries and getting more efficient manner we can create the new era of the artificial intelligence utilize the society. Do të thonë me ndihmën e inteligjencës artificiale për sistemet ekzistuese ne mund të cilat pra janë të nduarshme kemi mundësi që ato sisteme ne t'i avancojmë. Minutat e ecin shumë shpejt, profesor, sepse ndoshta edhe përkthimi na merr pak kohë. Në fund tek Universiteti Ndërkombëtar Veror i Prishtinës, profesori ka kurse që mbahen këtu në bashkëpunim edhe me ju. Apo jo, profesor Paeziti? Po, është vërtet. Cilat janë ato dhe kush janë të interesuar më tepër për këto kurse të inteligjencës artificiale? Këtu janë përzgjedhur 14 kurse të fushave të ndryshme. Nuk i mbajnë mend të gjitha fushat, por janë sigurisht ato kurset të cilat nuk ligjerohen në universitetin ton,
edhe janë, si më thonë, një freski edhe për studentët vendorë edhe për ndërkombëtarë, sepse njoftohen me fushat më të reja, të cilat pra ndoshta pritet që nesër edhe në kurikulat e universiteteve tona të bëhen pjesë përbërëse. Po, dhe fa në fond dhe pakin dalimin mes kulturave, traditave që ka populli i Kosovës me popullin japonez, profesor Araj? There is a question, what is the difference between our culture here in Kosovo and the culture that is also existing in Japan? What can we take positively from your country? This is the question. Mm-hmm. Yeah, I found that common and difference. Firstly, I would like to explain the common. Common. Yes. Everybody. Unë nëse pori për e shpjegoj atë që kemi të përbashkët, ne dhe ju. People who are living in Pristina, very kind. Të gjithë qytetarët të cilët jetojnë në Prishtinë janë shumë të përzemërt edhe shumë të afërt. And Japanese people also kind. Edhe njerëzit në Japoni janë shumë të këndshëm, të afërt janë. Polite. That's a common. Kjo është pjesa përbashkët në mes të dy shteteve. Jemi mikpritës, jemi të hapur, të sinqert, When I lost the consum. When I lost a lot to the restaurant, the some Christian people guide me to the exact restaurant. Some in the polite way. Pra, derisa ka humbë drejtimin në një restoran, qytetarët e Prishtinës i kanë ndihmuar që të orientohet drejt. Mm-hmm. I ka bërë përshtypje profesorit për të mirë sigurisht. Po. The difference between the dallimi në mes të këtyre dy shteteve, Kosovës dhe Japonisë. We are losing the Japanese culture, in particular the younger generation. Në Japoni, gjenerata e re është duke humbur kulturën që kanë pas japoneze. I saw the traditional dance in the Pristina. Unë kam vërejtur këtu valet tradicionale në Prishtinë mbrëmjen e kaluar. You were keeping the traditional dance. Ju jeni duke kultivuar apo traditën e vallëzimit, kulturën gjithashtu. You were keeping the your culture. Ne jemi duke mbajtur kulturën tonë. Ndërsa Japonia është duke humbur kulturën. That's a big difference between both. Kjo është diferenca më e madhe ndërmjet këtyre dy shteteve. Mhm. Kjo është edhe fundi i bisedës profesor Araj, Kohei Araj, profesor i Universitetit Saga në Japoni dhe profesor Abnor Pajaziti, profesor i Fakultetit të Inxhinierisë Mekanike e Programit Mekatronik këtu në Universitetin e Prishtinës. Unë sinqerisht ju falenderoj që ishit pjesë e programit mëngjesit këtu në Radio Kosovë. Suksese në këto kurse me këtë temë kaq interesante, inteligjenca artificiale dhe aplikimi i saj. Ju falenderoj për ftesën. Words. This is already finished. Already finished. Yeah, thank you for listening. from the Japan, this is the second time, so that I found the new new scenery, new culture, new friend. So I'm very, very happy. Po, kjo është era dytë e imja këtu në Kosovë dhe kam gjetur shoqëri të re, kam gjetur kulturë të re, edhe kjo për mu është mirë se ardhur. Faleminderit dhe një herë të nderuar miq, me ne në studio profesor Universitetit Saga në Japoni, Kohei Araj, dhe profesor Arbnor Pajaziti, profesor i Fakultetit të Inxhinierisë Mekanike e Programit Mekatronik në Universitetin e Prishtinës. Kemi diskutuar për një temë shumë aktuale, e cila është edhe kurs brenda programeve të Universitetit Veror-Ndërkombëtar Prishtinës, inteligjenca artificiale dhe aplikimi i saj.